para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Moderatoria dhe ish banore e shtëpisë më të famshme në Shqipëri të edicionit e parë, Einxhel Shkira, me anë të një postimi në rrjetet sociale duket se ka ironizuar Romeo Veshajn. Gjatë një debati me Jul Dedën dhe Romeo Veshajn, ata janë zënë me tonet të larta, dhe në një moment, Juli e shprehur duke i thënë Romeo se ai është pa argumenta. Gjithashtu edhe Lediona e shprehur se Romeo nuk ka argumenta, ndërkohë që ky i fundit i është përgjigjur, më shpjegoni nga Google se çfarë do të thënë argument. Menjëherë pas kësaj ka reaguar Einxhel Shkira, e cila me ironi shpjegon fjalët argument. Argument, arsyetim që vërteton, a që këndërshton një mendim, provë që mbron, a që hedh poshtë diçka, postoja jo. Kujtojmë që Einxhel Shkira ka pasur një përplasje të fortë me vëllezërit Veshaj edhe më parë. Por pasi kjo postim u mor si një disë ndaj Romeos, Einxhel Shkira ka reaguar sërish duke thënë se storyn e ka publikuar para diskutimit të banorve. Mendimi im është që storyn e kam postuar para atij diskutimi. E kuptoj që keni dëshirë ta ludoni se unë thonë bojë ndonjë, por si ishte ky rasti, sqaron Einxhel Shkira fansat e saj.